raportuarët auditimit për vitin 2018, kush është për? Gjatë raportimit të tij para Komisionit të Bugjetit dhe Financave, auditori përgjithshëm i Kosovës Besnik Osmani u pyet nga kryetari i Komisionit Parlamentar Lumir Abdigjiku sepse nuk i kanë bërë auditim RTK-s. Auditori përgjithshëm Osmani tha se nuk është lejuar nga RTK-ja ta kryej auditimin e kësaj ndërmarrjeje publike. Shqetësimin e tij që auditori përgjithshëm nuk do të ketë autoritet të bëjë auditimin e RTK-s për faktin që për RTK-n do të bëhet nga një kompani private. Por me njëherë pas raportimit të auditorit të përgjithshëm Besnik Osmani para Komisionit Parlamentar, raportoi drejtori përgjithshëm i RTK-s nga Dhnjim Kastrati, mohoi se nuk është lejuar auditimi nga auditori përgjithshëm. Jem taku me antarët e auditorët, me zavendës auditorën, kena bisedu për gjitha çështjet që kam pas bëj, ku marrë pjesë edhe unë, mirë po nuk ka pas diçka që na i kena thonë, jo, nuk mundi me auditu. Kryetari a bordit të RTK-s Afërdita Maliqi gjatë raportimit tha se kanë shpenzuar 13.323.000 euro, 57.000 euro më pak nga të hyrat e përgjithshme. RTK e ka përfunduar vitin 2018 me 819 të punësuar të rregull dhe 213 të punësuar me kontratë për shërbime, të cilat janë në shërbim të 4 kanaleve televizive. Lidhur me raportin vjetor financiar të radiotelevizionit të Kosovës për vitin 2018, kritika për mënyrën e paraqitjes së këtij raporti e çështje të tjera bën antarët e komisionit. Ose planifikimin se keni bërë mirë, ose s'ka planifikim feç. Pra, keni shënu shpenzimin dhe në fund keni thonë ka qenë para parë për më ditje, sepse është e pa mundur më ditë sa kanë me qenë më ditit brenda një vitit. Mundet me qenë 90%, 92%, 100% është e pa mundur. Është mirë me pas në me ditë sa në kushtën një korespondent në EP dhe sa në kushtën në Bruxelles. Kritikave të antarëve të komisionit ju përgjigj drejtori i përgjithshëm i RTK-s nga Dhnjim Kastrati dhe përfaqësuesit e tjerë të RTK-s. Gjermania është e madhe, edhe në shtaj bjen ma afer me shku prej Kosovës, nëse shkon për shambull Mynhen, nëse shkon edhe shkon një ekip. Po jo gjithmonë gazetarët e RTK-s paguen edhe bileta edhe udhëtimi. Varësisht për marrëveshje, po në për shambull paguen kur e përcjellin për shambull kryeministrin, ose biletën, ose ato të më dhënë, ndahet institucioni, po. Fillim të vitit, po thu që ke thonë që kanë angazhu 6.000 euro naft, apo? Edhe kene realizu 6.000 euro naft. E ki ditë të sakt fillim vitit që ka marrëzhu brenda një viti, do më të mujë 16.000... Tu janë shpenzime fikse, nuk është... Sa është fikse nafta? Nuk është planifikim kjo, na mundu me mësilë kështu, nuk jeni të folë para Komisionit për Bugjet Financa, këta janë profesionist, njerë që mirë me qështë financiare me vjetë. Në fund, Komisioni Parlamentari Bugjetit dhe Financave mori vendim që raporti auditimit të kryet nga auditori për gjithshëm i zyres komptare të auditimit, ndërsa pas përfundimit të ti, raporti financiari RTK-s për vitin 2018 të silët në kuvend për sëri. Në komision me datë 29.5.2019.